Nga dita e sotme, Partia Socialiste ka ndezur motorët e fushatës zgjedhore. Ndërkohë, Opozita e Bashkuar në 2 qershor do të mbaj protestën e 7 kombëtare. Sekretari organizativ i Partisë Demokratike Durrës, Luan Hoti, në një intervistë për Adrianet, në vizon se qëndrimi i Partisë Demokratike, por edhe i aliatëve të saj, nuk do të ndryshojë, duke vënë theksin te domosdoshmëria e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Qëndrimi i jon tashmë dihet, ne nuk marrim pjesë në zgjedhje. Partia Socialiste të vazhdoje vetme, si që është mësu për 25 vjetë të bëjë votime, jo zgjedhje. Ne jemi parti që kërkojmë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Demokratët dursak janë organizuar për të marrë pjesë masivisht në këtë protest. Si çdo protest, edhe të kjo protest janë marrë gjitha masat që Durrësi do përvejsot rrët 4.500-5.000 qytetarë, do marrë pjesë të kjo protest. Protestat do jetë masive, do jetë me kod gjatë, dhe do vazhdojnë deri sa ky kryeministër të largohet, deri në krijimin e qeverisë tranzitore. Bazuar në denoncimet që vijnë pranë Selisë Blu në qytetin bregdetar, Zoti Hoti thekson se format e presionit ndaj qytetarve e kanë shtuar revoltën popullore. Si kundër përgjigje, do të ketë një numër më të lartë protestuesish. Denoncime kanë të vazhdueshme për çdo protest. Merë në me anë të policistë për gjithë protestusit që fotografojnë policia atje, si duke t'ju ausjellin e përqarqje dhe shkojnë i majnë, i mbajnë që mos shkojnë protest. Këto janë gjëra të vogla që nuk e di sepse mendojnë se duke bë kështu lloj presionesh, janë të vjetra tashmë, mendojnë se qytetarët, revolta e qytetarëve për këtë qeveri pushtohet ditë për ditë. Fjalë, këta ma tepër nxisin njerëzit për shkum protest me këto lloj mënyrash të paturpshme që marrin njerëzit në përkomisariate vetëm mos shkojnë protest, është e pakuptueshme realisht. Por nuk i ka ndalu opozitën të lloj masash, do jemi më të shumë në numër dhe mos menojnë se na friksojnë. E kam përsërit dhe ja u kam thënë edhe në intervistat me pashme, nuk na friksojnë me këto lloj mënyrash. Ne do jemi në protest. Demokrati Dursak deklaron se një ditë më parë janë dorëzuar nga forca politike që ai përfaqëson listat me emrat e komisionerëve që do të monitorojnë procesin zgjedhor në 30 qershor, si një drejtë që e jep ligji. Unë kam qenë person që i dorëzova dhe listat u pranuan të komisionerëve, ne do monitorojmë procesin, jo se do marrim zgjedhje, pjesën zgjedhje, të ta harrojmë, por duke qenë se ligji na jep që të kemi komisionerë si parti parlamentar, kemi ndjek procedurën tonë ligjore. Dhe është pranuar. Po, është pranuar. Partia Demokratike Durrës po ndjek me shqetësim emërimet e njëpasnjëshme në krye të institucioneve kryesore në qytetin bregdetar, duke e cilësuar edhe si shqetësim të të majtëve faktin që këta drejtues vijnë nga Tirana. E kemi qëndrimin sepse çudia nga takimet që kemi të vazhduar si për protestën, si për problemet që kanë qytetarët që vijnë nën kohën dhe një nga shqetësimet është se si ka mundësi që ky qytet nuk paska djemë dhe vajza për të drejtu institucionet në Durrës. Dhe po ta shofish janë ditë një 4-5 institucionet që janë të mruar nga rilindasit në Tiranë. A thu se kjo qytet, kjo parti socialiste, nuk ka djemë dhe vajza për të drejtu institucionet. Pra, e kupton që shteti ka kalu në një dorë, ku e emrimet gjitha bëhen vetëm nga Tirana. Pra, korrupsioni ka arrit në atë pikë sa edhe emrimet i duan të bëjnë nga Tirana. Ky qytet sikur s'ka njerëz. Dhe kjo është një nga këto pikat që njerëzit janë shqetësuar, që edhe në takime që kemi me socialistët të thjeshtë, me fjalë janë të shqetësuar si ka mundësi thotë ç'a po ndodh me këtë qytet. Gjithë ky qytet, nuk pasha lider për drejtuar institucionet. Korrupsioni ka arrit këtu, sa gjithë shka duhet kontrolohet nga lartë. Njëherësh, kjo forcë politike ndanë edhe shqetësimin për publikimet e fundit në media, si që janë projekti 260 milion euro për rrugën prej 17 km Milot Baldren dhe tenderat e shpalur sekret shtetëror. Qëndrimi jonë ka qenë edhe me jeshëm për këto lloj korrupsionës, sepse ishte opozita që denancoj korrupsionin të rruga stire dhe që përpreston për 4 muajsh. Po njëti fenomen, 20 milion një kilometrë, rruga Milot Baldre, 17 milion një kilometer. Pra, këta janë ditët e funit dhe qatë gjenë financa, dhënë t'i glabrojnë edhe ato dhe këtë shtetë të alenë pikë të halit. Dhe kjo janë revolta që dhe protestat, numri protestu shtohet gjdo ditë,
Këto janë. Pushtetet tuja është prit balanca pushteteve. Parlamenti me kushtetu duhet jetë 120 vetë. Normalisht sa kemi sot? 120. Flitet nga analistat, jo po kanë 94, jo po 84. Të gjitha numrat dalin bas 120-ës. Nuk ka 94 pa 120, nuk plotësohen korumet, nuk ka 84 pa 120 në parlament, nuk ka 71, si dhe numri 71 në parlament. Bas 120, sot sa deputet kemi? Korupcioni, masiv. Astiri, Milot Bodre, Rugarbrit, kam me gjeni institucione 236 tendera sekret. Kemi dhe tendera sekret ashi. Korupcioni është që sheshi. Dhe normalisht protestat do shtohen dhe në rëzimin e këti kryeministri. Në lidhje me emrat e kandidatve që do të përfaqësojnë Partinë Socialiste në zgjedhjet e 30 qershorit, Zoti Hoti deklaron se. Se mendoj që edhe këto kandidat kanë për këtë rejse, janë kandidat formale edhe ata. Më duken si kandidat serios. Ska dhe thonë ka mund të rriqen në kare dhe... Po sigurisht që dhe të rriqen se nuk ka zgjedhje në Shqipëri të harrojnë. Por, a do të intensifikohen protestat e opozitës? Pra, në përfundim me theme që protesta do të intensifikohet. Pa tjetër, deri në rrëzimin e kësaj qeverie të korruptuar dhe kriminale. A këtë investim që dojë arin që vim të përfundim? Sigurisht. Numri i shtimi numri të protestuzve na jep besim që ne do të arzojmë të qeverie. Ditën e nesërme, opozita bashkuar do të zbres në shesh në orën 19 në protestën e 7 komtarën.